Është vendosur mbikëqyrje e plotë pikpagesave në korridorin 10 dhe në Petrovec. Qendra kontrolluese do të ndjek gjendjen e pikpagesave Ramanli, Otovic, Sopo dhe Gratsko në për korridorin 10, si dhe stacioni i pagesës në Petrovec. Me kamera në autostradë dhe në vet pikpagesat do të ndiqet si zhvillohet pagesa, por gjithashtu edhe gjendja dhe ngecja eventuale dhe aksidentet në për rrugë. Senogjame vo kontrolni od centar od kade se vrši nabljuduvanje na naplatnite rampi. Vo momentov se nabljuduvat 10 naplatni rampi, a ima najava deka vo иднина ќе биде вклучена и наплатната рампа во Гевгелија. Но она што е новина, од денеска се воведува нов начин на плаќање на патерината. Се воведува систем на тагови и систем на картички. Ata që paguajnë përmes të ashtu quajturit tag, që do të kushtojë 1500 denar, nuk do të ndalen fare në pikpagesa, por do të ngadalsojnë automjetin që të ketë ko pajisja elektronike ta lexoj. Ata që do të vendosin të përdorin kartela smart, duhet vetëm ta ofrojnë atë afër lexuesit. Drejtori i ndërmarrjes publike për rrugë shtetërore Zoran Kitanov thotë se ky sistem i pagesës së pikpagesave jo vetëm që do të ndikojë që ky proces të zhvillohet më shpejt, por do të jetë edhe më i lirë. Site korisnici na elektronski kartički i na tago... Të gjithë shfrytëzuesit e kartelave elektronike dhe tageve kanë lirim, përkatësisht pagesa më të lira, nga 2 deri në 7% varësisht nga shuma që e vendosin në kartel. Kjo llogaritet në mënyrë automatike, kur do të harxhoni 1000 denar, për shembull keni 1 apo 2% lirim, kur do të arrini 5000 denar keni 3%. Kjo do të ndikojë pozitivisht. Tashmë kemi reagim të madh për taget nga transportuesit. Projekti është parafare dhe me strategjinë kombëtare për transport përmes vendosjes në funksion të sistemit inteligjent transportues, me të cilin do të lehtësohet transporti dhe do të rritet funksionaliteti, siguria dhe parashikimi i trafikut nëpër rrugë, theksoi ministri për transport dhe lidhje Goran Sugareski. Në këtë mënyrë do të përshpejtojmë lëvizjen e automjeteve dhe do të avancojmë trafikun përmes rritjes së sigurisë. Më nuk do të ketë kaos në trafik, posaçërisht gjatë verës. Projekti filloi me nënshkrimin e marrëveshjes mes ndërmarrjes publike rrugë shtetërore dhe kompanisë turke Aselsa në nëntor të vitit 2014, ndërsa duhej të realizohej deri në mars të 2016-s. Me aneks marrëveshje dinamika u vazhdua deri në mars të këtij viti. Vlera e marrëveshjes është 15.8 milion euro, të siguruara nga Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim.